Partia Demokratike është e gatshme të ulet në dialog për zgjidhjen e krizës politike, nëse majoranca dhe vetë kryeministri Rama nuk do të refuzojnë zhvillimin e negociatave. Nën kryetari i Partisë Demokratike Edmond Spao, në një intervistë për ABC News tregon tentativat e vazhdueshme të ndërkombëtarëve për zgjidhjen e krizës, të gjitha të refuzuara nga Edi Rama. Ne kemi shprehur gatishmërinë për të gjetur zgjidhje për krizën politike, jo vetëm sot, po muaj përpara, kur kriza mori format e saj më të ashpra, por kemi ndeshur në qëndrimin kokëfort majorancës. Madje duhet kujtoj që ka pasur përpjekje edhe nga Bundestagu Gjerman për të ndërmjetësuar për të gjetur një zgjidhje, por është refuzuar nga kryeministri Rama, sikurse refuzoi edhe përpjekjet e OSBE-s për të qëndër mjetës në gjetjen e zgjidhjeve për kapërcimin e krizës politike. Spao mohon të ketë negociata të fshehura me majorancën, duke bërë të qartë se zgjidhjet e parakoshme janë e vetmja ofertë që opozita ka për kryeministrin. Nuk ka negociata ndërmjet palëve, sikurse thash, për shkak të qëndrimit kokëfort të majorancës dhe veçanërisht kryeministrit Rama. Platforma për zgjidhjen e krizës do të jetë edhe oferta e demokratëve për Partinë Socialiste. Në këtë platformë do të pasqyrohen qëndrimet e opozitës për reformën zgjedhore dhe çështjet e tjera që do të kërkojnë dialog me shumicën. Ne do ta paraqesim këtë platformë, sikurse tham. Përpjekja është jo vetëm për të dhënë opsionin tonë për të kapërcyer krizën, por edhe për të kontribuar në mënyrë që politika brenda vendit të mund të influencojë me veprimet e saj pozitivisht në vendimin e pritshëm që do të merret në mes të muajit tetor në lidhje me hapjen e negociatave të vendit tonë me Bashkimin Evropian. Partia Demokratike përjashton në mënyrë kategorike një koalicion bashkëqeverisës me Partinë Socialiste. Për demokratët do të ishte vrastare pjesëmarrja në një tjetër proces zgjedhor të drejtuar nga Edi Rama kryeministër.